do ta shifti. Saliu do ta përdor absolutisht kartë dhe do ta kaloi Partinë Demokratike në një skualionin më ekstrem, radikal të çfarë hapësire do ketë, çfarë forcë do ketë. Problemi është që ajo parti tashmë është shkatruar falë Sali Berishës. Dhe forca e tij, forca e kësaj lëvizje do të jetë zero, por lëvizja do të bëhet. S'pa ju. Lëvizja do të bëhet, por me drejtësi nuk është se të gjithë i kanë mirë raportet. Edhe Majta me komisionin Xhafaj ka probleme apo jo? Ndalemi pak te kjo pjesë, si e ke parti këtë raport me këtë komisionin e ri? Po, kjo është një betejë historike që ka politika me drejtësinë dhe sigurisht nuk është shqiptare. Kjo është një betejë që edhe vendet që janë simboli pavarësisë së gjyqësorit sot janë konflikt, për shembull, jo më larg se para një muaji Bideni donte të limitonte mandatin e gjyqtarëve të gjykatës së lartë, donte të vinte në kontroll gjithë gjykatën e lartë presidenti i Amerikës. Kjo është një histori që vazhdon, përsëritet, le të themi në Gjermani ka një marrëveshje të pashkruar tradicionale mes opozitës dhe qeverisë që në gjykatë kushtetuese të jetë balanca 55 me 45% në raport të majorancës, pra të ketë një lloj balance politike në sistem të drejtësisë, dhe prandaj mos çuditemi që edhe nga komisioni Xhafaj, nga komisioni Mosak parlamentar, të ketë një tendencë për të vendosur frena Altin Dumanit që të bëja arrestime pa kriter në drejtësi, apo arrestime të cilat nuk i dëshiron politika, apo dosje të kallëzimit penal që bën Arben Sheu në kontrollin e lartë shtetit nëpërmjet kontrollit dhe auditit që ai zhvillon në institucione të ndryshme, siç ndodhi në rastin e kontrolleve në Ministrinë e Qendrësisë, e ku sot ish ministri i Qendrësisë është pas hekurave, është në burg. Dhe tjeni të bindur që gjithë këta janë miqme me njëri tjetrin, pranë politik, asnjëri nuk e mirëpret, pavarësisht fasadës në cilën ata shfaqen. Mos mendoni që sot të gjithë këta, duke filluar nga Sajmir Tahiri, Arben Ametaj, Lefter Koka, Safet Gjici, Ilir Beqja, të gjithë këta po të rikthemi pas në 2013, ishin ekipi i rilindasve. Pra, u prezentuan që generata re, se ishin dhe zgjedhjet në pas 100 vjetorit pavarësisë, dhe fjala rilindje vinte si një next step, si një hap i radhës për të thënë që disa figura të reja, do të thonë Pinjollët e Luiç Burakuqit, Isa Puletinit, Ismail Qemalit, Fishtës, etj., po kishin lindur brenda gjirit të Tumajtës dhe këta do vinin në pushtet. Tani gjithë këta burra janë on kërkim, on burg, on narrati, dhe askush nuk e mirë pret këtë nga socialistët, pavarësisht se janë më moderuar se demokratët. Pra demokratët ushtrojnë presion, shkojnë me të fort, thonë ju jeni ban, ne do ju fusim burg, kërcnojnë drejtësinë, ndërsa socialistët janë pak më specialista, siç u tha Pjetër Arnori, këta thonë ja, ne ndryshe nga demokratët, i kemi lënë të pavarur, ne po japim shembullin e drejtësisë, etj., por që kjo është fakt. Çfarë është fakt? Në vitet e qeverisjes demokratëve, asnjë ministër apo deputet demokrat nuk ka shkuar. Këto janë statistika. Në vitet e socialistëve kanë shkuar. Tani, a ka ndodhur kjo? Se drejtësia është më e pavarur, apo se socialistët janë më liberal dhe i kanë lëshuar pe balonës drejt pavarësisë? Kjo është një analizë.